Kiara Tito dhe Luiz Ailey janë bërë prindër për herë të parë. Lajmin e ka ndarë vetë çifti ditën e sotme në rrjetet sociale. Ata kanë postuar një foto ku shfaqen duart e tyre duke prekur gishtat e vegjël të Lunës, vajzës e tyre. Luna Marie Ailey, 34/2024, shkruan çifti për krah fotos duke zbuluar dhe emrin e plotë bebushës. Por kush janë personazhet e njohur që kanë uruar çifti për ardhjen e jetë të bebushës së tyre Luna? E nisi me Arbana Osmani, e cila e ka uruar çifti, dhe me sa duket Arbana liruan ende raportet me çiftin. Arbana shkruan, me jetë të gjatë të lumtur Luna, bashkë me ju. Personazhet e tjerë që kanë komentuar dhe uruar çifti janë Bora Zemani, shumë urime, jetë të gjatë e plot dritë për princeshën tuaj. Valbona Mema, me jetë gjatë e shëndet. Kiara Luiz, zemrat e mia, me zi e kam prit këtë moment dhe ma keni mbush zemrën plot. Geto Ari, Luiz Baba, me jetë gjatë princesha. Orin e Bijaj, me jetë gjatë e shëndet plot Luna. Urimi mami Kiara. Besa Luma, me jetë gjatë Luna, pas shëndetin e lumturinë e kësaj bote. Priam Cani, me jetë gjatë e plot betme e shëndet angjëlli juaj. Ledion Liqom, shumë urime, jetë gjatë të lumtur. Rudina Dembacaj, urime, jetë gjatë të lumtur. Sabiani, urime, me jetë gjatë princesha. Ronela Hajati, urime, me jetë gjatë të lumtur drita e vogë, shkuar Marina Vjolca. Jonida Malici, me jetë gjatë të lumtur, qoftë vogla juaj. Olti Curri, me jetë gjatë. Greta Koçi, juroj princesha. Orinda Huta, jetë gjatë e plot bekime. Amarda Toska, me jetë gjatë e shëndet. Jamie Shehu, me jetë gjatë e plot lumturi pran jush. Por me disë komenteve të shumëta, na tërkoj që vëmendje dhe komenti Kevinës, e cila me sa duket i kalon pas debate që ka pasur me Luizi. Ajo shkruan, ua urime, me jetë gjatë princesha, po qaj. Më pas Kevinë ka bërë dhe një tjetër koment me emoji zemra. Edhe kanali Zona VIP, dërgon urime çiftit Ailey, me jetë gjatë Luna. Për informacionet e minutës e fundit, bëni subscribe kanali Zona VIP.